nderuar teleshikues, ju flasim drejt për së drejti nga stadiumi Loro Boriçi i Shkodrës. Jam pikërisht në tribunën qendrore, në tribunën VIP të këtij stadiumi. Natyrisht akoma nuk ka përfunduar, por me këtë ritme kaq të shpejta, shumë shpejt presim që gjithçka të jetë gati dhe ne gazetarët sportivë të jemi komod për të qendruar në këtë tribunë dhe për të përcjell emocionet e shumta që na ofron loja e futbollit. Gjithçka duket se është drejt përfundimit, pas kamerës tonë të kolegut tonë Dorian dhe Gjerga, janë dhombat gabinat e transmitimit, ku do të jemi ne tashmë komod, nuk do të vuajmë më, siç kemi vuajtur në shi, në breshër apo në diell. Gjithçka është komode për gazetarët sportiv, për mediat, për publikun në gjerë, për tribunën VIP, edhe streha që është këtu si për nesh, është gjithçka okay. Dhe do të jetë një element tjetër shtesë dhe shumë cilësor, ndërkohë që në krahun tjetër, në mediset e brendshme, kanë filluar të montohen edhe pamjet, edhe elementet të tjerë, si që janë edhe vetratat, edhe ashensori, dhe elementet të tjerë që cilët e tregojnë se gjithë shka këtu po shkonë më së miri, dhe shpresojmë që shumë shpet jemi, jo më duke pasqyruar punimet e këtij stadiumi, por për të transmetuar drejt për së drejti emocionet që sjell sporti i futbollit, jo vetëm për ekipin tonë përfaqësues, por kryesisht edhe për vllaznin e Shkodrës, e cila është pa shtëpi prej sa muajsh dhe shumë shpet shpresojmë që të rikthehet me të tjera rezultate pozitive dhe të jetë një nga ekipet pretendente të Superligës së futbollit shqiptar. Me të tjera elemente që ofron tribuna qendrore e stadiumit Loro Boriçi, jemi në katin e tretë sipas ndërtesës, është kati më sipër nesh, është edhe tarraca e stadiumit Loro Boriçi. Këtu shikojmë që janë ashensorët, është mbulesa, janë tubacioni i ajrimit, gjithçka moderne. Këtu do të ketë është një hapësirë ku do të ketë të tjera elemente, salla, restorante, bare, ku do të kenë mundësi të shlodhen dhe të arktohen tifozeria që është pranishme në momentin për para ndeshjes si dhe pas ndeshjes. Me poshtë do të vijojmë të përcjellim të tjera elemente që është kati dytë ku sistemohet tribuna VIP, ku sistemohen ato më kryesorët, dhe me pas për të ulur edhe me poshtë ku do të jetë edhe kati i parë dhe kati i nëndeshëm, aty ku sistemohen edhe skuadrat si në çdo klub europian. Pra është një moment dhe me të vërtet dhe një ndërtesë bashkohore dhe shumë konkurruese edhe në arenën ndërkombëtare, ku skuadrat pjesëmarrëse do të kenë një komoditet, një cilësi mjaft e mirë në llomat e zhveshjes për arbitrat dhe për të gjitha stafet dhe për të dalë në fushën e lojës nga poshtë lartë, siç jemi mësuar të shikojmë kudo. Dhe do të jemi pas pak edhe me kolegun ton Gjerga për t'ju njohur me të tjera elemente, ndërkohë që do të spostohemi edhe tek tribunat anësore, ku nëse kolegu Gjerga na ofron ndoshta përtej vetrates të xhamit që tashmë është instaluar, dallohet qartë edhe mjedisi edhe tribunat anësore, të cilat fillimisht është menduar dhe janë parajgjuar se mund të jenë jashtë funksionit, por shikohet që gjithçka tashmë ka marrë pamjen e dur, ka marrë formën e dur, dhe edhe ato tifoz që do të jenë të sistemuar në këtë pjesë anësore të stadiumit do të kenë kënaqësinë dhe komoditetin që ta shijojnë ndeshjen në mënyrën më të mirë. Dërsa tashmë jemi ulur në katin e dytë të tribunës qendrore të Loro Boriçit, tu është tribuna VIP, edhe këtu punohet me intensitet, po montohen edhe vetratat, po montohet gjithçka për të vijuar atë siç tha më përpara që gjithçka të jetë gati. Pra këtu është zona më cilësore, është zona
mund themi më e privilegjuar aty ku do të qëndrojnë edhe personalitetet e sportit dhe të qeverisë shqiptare dhe të ftuar VIP nga sporti kombëtar dhe ndërkombëtar, pikërisht këtu poshtë ku është edhe tribuna VIP për të ulur më pas edhe më poshtë ku janë edhe dhomat e shveshjes, ndërkohë që në dy krah të kësaj tribune do të jenë edhe tifozeria që do të jetë e panishme gjithmonë në këtë stadium. Dhe duke vijuar tashmë me përshkrimin e mjediseve të Lorëborishit, jam këtu poshtë pikërisht tek vendet VIP, siç tham, ku do të jetë edhe vendi dhe pozicioni më ideal për të ftuarit në Lorëborishin, ndërkohë që pas meje është ajo më kryesorja. Është fusha e futbollit që tashmë qëlimi i blerë të ka përfunduar, bari i ka kohë që është mbjellur, është mbuluar nga ana teknike për të mos e dëmtuar edhe e koha dhe temperaturat e ulta dhe shumë shpejt do të zbulohet për të montuar edhe portat dhe për të qenë gati në ndeshjet e futbollit ku ndesha e parë ndërkombëtare është premtuar të realizohet shumë shpejt në Shkodër, por siç tha më përpara, ajo më kryesore është që në këtë stadium, në këtë shtëpi të futbollit shkodran do të jetë vendi i vllaznis, shtëpia e vllaznisë së Shkodrës. Është fatdu me Shkodra, është fatdu me tifozoria shkodrane dhe i gjithë mjedisi futboldas është shkodran që do të ketë shumë shpet në dispozicion këtë stadium për ta shijuar me të gjithat mirat e ti për ndeshët e futbolit ku shpresojmë të kemi një vazhdi potenciale që si shka që në gjithmon të jetë përsëri në majet e futbolit e shqiptar. Ka një figurë shumë e njohur në fushën e basketbollit, dikur keni luajtur në Shkodër dhe më gjerë në basketboll në fushën e lojës dhe sot po ndërtoni si firmë zbatuese stadiumin Lorëborishi. Me siguri edhe një ndjesie veçantë edhe për ju. Sigurisht që është një ndjesie veçantë, ju falenderoj për këtë lloj qasje të problemit, sepse me të vërtetë që në të kaluarën time Shkodra përbën një nga qytetet më, si thua, që ndiheshi më mirë ku luanin basketbol. Kishte një qytetari në ndjekjen e basketbolit, kishte ekip shumë të mirë në basketbol, gjithmonë kundërshtar shumë të fort me ekipin ku bëja pjesë. Kështu që nga pikpamja sportive, për Shkodrën ruaj kujtimet më të bukura si sportist. Sot jam në një pozicion tjetër që duhet të ndërtoj stadionin. Kjo është një kënaqësi dyfish, sepse afrohemi një qyteti që kam dashur shumë nga pikpamja sportive, tash duhet të dorëzoj një vepër që më është besuar. Kështu që është një kënaqësi shumë e madhe për mua. Është një vlerë e shtuar për kompaninë që ka mundësinë të ndërtoj këtë vepër që për mendimin tim është një vepër gjigande që sot ju nuk akoma nuk kuptohet se çfarë po bëhet këtu. Kushdo që e shikon nuk arrin dot të perceptojë atë që do vi më mbrapa. Në fakt ka filluar të marrë dhe pamje të plot në një farë mënyrë disa ambiente, disa mjedise. Po është e vërtet, ka akoma shumë gjëra që nuk mund të shikohen, sepse janë, ose janë të mbuluara, ose janë brënda, po dhe disa pjesë do të përfundojnë nga jashtë. Unë gjykoj që vepra është projektuar me cilësi shumë të lartë dhe Shkodrës po jepet një stadium që e meriton, pa diskutim nuk jam unë ai që e them të e thon të gjithë sportdashit, e thon gjithë politikanët e gjithë njerëzit e thjesht, por është me të vërtet një vepër e madhe. Dhe uroj shumë që Shkodra t'ja bëjë zmetin kësaj vepre, sepse kjo vepër kërkon shumë punë më mbrapa, për t'u mbajtur, për t'u shfrytzuar dhe për të qenë vërtet dinjitoz si të dorëzohet. Si po qysh nga ana cilësore, si po realizohen punimet e tribunave, ambienteve, fushës, pistës e të tjera? Kjo është një pjesë që ka lidhje të drejtë për drejtë me kompaninë time dhe kuptohet që
duke qenë se ne kemi një lloj standardi dhe përpiqemi që të ruajmë një standard, mendoj që cilësia e punimeve është shumë e mirë. Ndërkaq duhet të siguroj që materialet e ndërtimit që ne kemi përdorur janë materiale të cilësisë shumë të lartë. Të gjitha këto materiale kalojnë në filtra miratimi, kështu që nuk mund të gabohet. Edhe kompania jonë ka eksperiencë shumë të madhe, kështu që të gjitha materialet që po instalojnë në këtë stadium janë të një cilësie bashkohore, do të thoja, që fletë, do më thëmë, për gjithë cilësinë e stadiumit si një vepër me të vërtetë e nivelit bashkohor. Të shme është bërë publik që edhe afati në i farmire që unë mendua se mund të përfundonte, ka galuar, por si e shikoni mundësin, si pasjush, si profesionist dhe drejtor si firmës, kur mund tjetë gati e kjo vepër e madhe sportive për tifozërinë në Shkodranë dhe për futbolin në Shkodranë me gjërë? Kjo është një pikë e nxehtë, sepse afati është lidhur edhe me shumë detyrime të ndërsjellta federata ne si kontraktor. Gjithsesi ne mendojmë që deri në fund të marsit do të kemi dhënë një pjesë shumë të madhe të punimeve dhe stadiumi do të jetë në gjendje për të zhvilluar ndeshje deri në fund të marsit. Punimet nuk mbarojnë dot deri në fund të marsit, do të ketë punime të tjera anësore, po që nuk do të pengojnë një zhvillim të një ndeshje normale. Ky është qëllimi jonë. Kapaciteti i vendeve të ulur për tifozët janë dhënë disa shifra, por tashmë që po zbardhet gjithçka, sa është saktësisht? Në dijenin time nuk është se kjo është një pjesë që unë jam afër, nuk është një pjesë që mua më intereson shumë, dhe, por në dijenin time duhet të jetë 15.500 spektator. Gjithçka, ekzistuesia e reja e gjitha bashkë. Në raport me stadiumet e tjera të Shqipërisë apo edhe të rajonit, është thënë që ky stadium do të jetë i parametrave shumë cilësor dhe konkurues me to. Fakti që këtë investim po e kryen Federata Shqiptare me qeverinë shqiptare. Fakti që këtë stadium do t'ia dorëzojmë dhe do të përmbushi të gjitha normat e UEFA-s, do thotë që është një stadium që mund të luhet çdo lloj aktiviteti, me përjashtim të ndonjë niveli të lartë fare, po aktivitetet normale europiane duhet të luhen. Kështu që vetë ky fakt tregon që stadiumi është një vepër e cila përfaqëson ndonjësisht dhe Shkodrën edhe Shqipërinë në aktivitet ndërkombëtare. Keni pasur, si thamë në hapje të bisedës, shumë fansa në fushën e lojës si sportist. Tashmë do të ishte me interes edhe një mesazh për publikun shkodran e me xhër për veprën e fjalë dhe urimi juaj për vazhdimin e ardhshme në këtë stadium. Është kënaqësi për mua shumë e madhe që t'ju përcjell sportdashëve shkodran. Sportdashësve shqiptar, sepse me siguri që kjo nuk është vetëm vepër e Shkodrës, do të transformohet në vepër kombëtare. Për vetë faktin të madhësisë dhe të standardeve që ajo ka, ju përcjell urimet e mia që t'ja ndjem edhe atë shijen e fitores dhe në rastet e humjeve dali me kokën lartë. Kjo është ajo që unë dua të përcjell për stadiumin. Kurse si ish basketbolist, dua të them që po pres me shumë interes që të shoh një lëvizje në basketbolin shkodran, që së bashku me pjesën tjetër të basketbolit shqiptar të vim në nivele, të ecim në nivele, të ndjekim kohën. Gjithë kjo angazhim në këtë vepër të madhe sportive që po përfundon është drejt përfundimit, ju ka ngacmuar ndo pak që në të ardhme t'jeni në një farë mënyrë edhe tifozi i Vllaznisë? Tifozi i Vllaznisë. Për ta respektuar, po për ta... Për ta unë e u thashë në fillim. Shijuar Vllaznin. E u thashë në fillim që në jetën time sportive kam pasur një lidhje shumë të ngushtë me Vllaznin. Një lidhje e ndërsjellë për nivelin që luanin, për kulturën që kishin lojtarët, për kulturën që kishin sportdashësit, kështu që unë kam dashur gjithmonë Vllaznin, nuk kam ndërmend ta ndryshoj tash këtë feeling që kam pas për ekipin dhe për sportdashësit shkodran. Tërbiska, faleminderit për intervistën dhe shpresojmë që shumë shpejt të takohemi në inaugurimin e këtij stadiumi Loro Brishi, këtë vepër, kjo vepër kaq e madhe sportive. Me shumë kënaqësi, ju falenderoj dhe unë.